Berisha e hëngri, po s'pak me zurin a mesi duhet ta kishte filluar na fillimi, ta kishte filluar që nga hapja e depove, që kur u hapën depot që u shitën armatimet e Shqipëris, dhe nga gjithë politika shqiptare, së shtë puna ta ketë radhën Berisha, gjithë politikanët shqiptar hajdut janë. Mirë, a është një auguri i suksesshëm kjo që tani? A është një nisëm, po më duket se do përfundojnë si kafet e Nexhmijes. Si është kjo kafet e Nexhmijes? Kjo e morën Nexhmijen e ashtu edhe përfundoi me u dënua me kafe Nexhmija dhe Berisha do përfundoi te kafet e Nexhmijes. Kjo është politika shqiptare. Kush mendon se do të ketë radhën pas Berishës? Po ta kishte me radhë, do ishin të parët, ata i kanë fut korupcionin të parët, që na pardesit e bardha e deri tani në fund, të zulumi dhe hapja e depove. A mendon se do të dënohet Berisha? I kanë bloku pashaportën? I kanë bllokuar pashaportën, janë shashka për ne, për popullin shqiptar. Politika shqiptare bën vetëm shashka. Mos u gënjeni, mos u mashtroni. Pos u ngrit populli në revolucion, populli të mblidhet i tëri, s'ka asnjë qeveri në botë që të jetë me forcë se populli. Populli shqiptar, sa të jetë populli shqiptar, në gjumë drejtësi nuk ka.